Gjykata administrative hodhi poshtë padinë e Frontit Evropian kundër vendimit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor për i votimin në vend të votimin 2101 në fshatin Lërc të komunës së Zhelinës. Padije koalicionit Fronti Evropian i udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim, fshata zgjedhore, zgjedhjet parlamentare 2024 në njësinë zgjedhore 1, 2, 3, 4, 5 dhe 6, parashtruar kundër vendimit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor të Republikës së Maqedonisë së Veriut, UPN numër 1033 të 27 majtë 2024 refuzohet si e pabazë, thonë nga gjykata administrative. Me këta akt të gjykim, thuhet në njoftim, vërtetohet vendimi Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve të datës 27 maj 2024. Ndërko, Koalicioni Fronti Evropian ka pareqitur kundërshtim në Komisionit Shtetëror Zgjedhor për i votimin në vend të votimin 2101 në fshatin Lërc. Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk e pranoi kundërshtim dhe më pas Fronti Evropian paraqiti pady në gjykatën administrative. Kundërshtimi dorëzuar në Komisionin Shtetëror Zgjedhor kishte të bëjë me shkeljet e procedurës së votimit, si dhe procedurën për konstatimin dhe përmbledhjen e rezultateve. Rivotimi në qendrën e votimit 2101 në Lërc të Zhelinës ka ulur diferencën në mandate të fituara nga dy koalicione që përfaqësojnë shqiptarët në shtet. Koalicioni Vlen tani do të ketë 14 deputet në kuvend, njëjësisht një më shumë se 13 mandate e fituara në zgjedhjet e 8 majt dhe koalicioni Fronti Evropian i udhëhequr nga BDI-a ranga 19 në 18 mandate.